Mirë, do të vjojnë të flasim bi këtë projekt ligji si li pritet që të votohet në sancën e fundit penare për këtë vit. Për këtë kam në studio gazetarën e kësullë a përshëndetje. Mirë se edhe. Mirë se gjitha i lirë. Të do dojë kuptoni më shumë bi këtë projekt ligji, bi kufizimet që parashikohen në këtë projekt ligji. Po, për para se të sëqaronim në fakt të gjithë detajet e këti projekt ligjit, të doja të teksoja se e kemi dëgjuar shpesh nga eksponentë rëndzishëm të parti socialiste dhe të mazhorancës socialiste, sa i takon një ligji për dekoratat dhe regullimin e ti. Kjo ka ndodhur gjatë kohës kur aktualisht kretari parti se liris, dikur presidenti Republikës e vendit, dekoronte personat të ndryshëm. Për këta arsye, mazhoranca socialiste vendosi që të mos të ndërhyrën të tek ligjit i viti 2013 që është ndërhyrën edhe më pas në 2015, por të ngrinte një grup pune, këshilli ministrave dhe të punon të mbi një ligj të ri, sa i takon dekoratave të dëna nga Presidenti i Republikës. Dhe kësisoj me ligjin e ri, Presidenti i Republikës, pra kreu shtetit, mund të jap jo më shumë se 25 dekorata në vit, në total nga të gjitha dekoratat që mund të jap Presidenti i Republikës. Ka disa loj lloje të dekoratave, të cilat duhet të thënë se ndahen në urdhra dhe në medalje, është urdhri i Supremi i Shqipërisë, urdhri i Skënderbeut, urdhri uh, i Listit Akademik, medalja e meritës ushtarake, medalja e meritës civile, medalja Nën Tereza, medalja Pishtari i Demokracisë, medalja e mirënjohjes publike, medaljet uh, përkujtimore ushtarake dhe civile, medalja e shërbimit ushtarak dhe medalja e shërbimit të rendit publik. Janë disa uh, nga llojet e medaljeve, por edhe urdhra grave që jepen nga presidenti i Republikës, do duhet me ligjin e rritë të socialistët kanë menduar që ti përmbledhin si në numër, por edhe në përkufizime. Nga nga tjetër është e rëndësishme të pakten ka kryuar debat gjatë kohës kur Zotimeta shpërndante dekoratat të ndryshme, gjatë kohës që mbante edhe postin e presidentit, se kush mund të japë dekoratat. Qa? Eksjole, dojë do të pyesja, cilat ishin kriteret ku bazohi ish presidenti me në dhenjën e dekoratave dhe qëfar pa shikon ky projekt lish përsa i burket kriteret? Po, kriteret janë në varsie dhe të vlerësimit apo të punës e gjithse cilit në, në Shqipëri. Dikush mund të ketë patur një vlerësim në fushën e arti, dikush në fushën e muzikës, një pra, personalitet tjetër në versit të kontributit që ka patur në fushat të ndryshme në vendin tonë, por jo vetëm pasi mund të jepen edhe personajeve, personave të huaj që ka ndër një kontribut për Shqiprin. Ndërko, propozimi për dënjën e dekoratave bëhet nga kretari kuvendit, nga kreministri, kshilillar gjysor, kshilillar të prokur e Akademisë së Shkencave, rektorët e institucioneve publike të arsimit lartë, krerët e bashkisëve fetare, të njohur nga ligji dhe njësite të qeverisë vendore, pra kryetaret e bashkive, doja të theksoja se janë persona të cilët mund të propozojnë dhënien dekoratave, por jo të japin dekorata. Qerë. Dekoratat mund të jepen uh, me uh, propozim uh, po ashtu nga përgjën, uh, presidenti Republikës i cili është përndan me urdhër, nga Kryeministri, nga ministri mbrojtjes dhe nga ministri i rendit publik, apo ministri pra, i brendshëm. Pra, i mërën se rishkuj e kësit presidenti të Republikës për të propozuar kandidatëve? Po, uh, mund të propozoj, por do të kalojmë në një pik tjetër, kemi një grafik tjetër për të sëqaruar se në momentin uh, Jemi pikërish në këtë pikë që uh, po theksoja pak më lartë, në momentin që presidenti Republikës mund të propozoj një personalitet të caktuar për t'i dhënë një dekorat, do duhet që të prezentoj këtë personash të kancelaria e urdrave dhe medaljeve, e cila është një kancelari që ngrihet Për herë të parë, përbohet nga nëntantarë, drejtohet nga kancelari, i cili uh, duhet të nëzgjithet, emërohet, uh, apo lirohet, uh, apo shkarkohet nga detyra nga kryeministri. Uh, ka në përbërjet të saj një përfajsues nga presidenti, cili luan në rolin e um, zëvëndës kancelarit, uh, një drejtues të protokollit shtetit, një përfajsues të mëruar nga kryesia akademisë shkencave, dy ekspertë të fushave të dekorimeve dhe tre dekanët e, e urdrave. Pra në momentin që Presidenti Republikës do të duhet të jap dekorat e, një personit të caktuar, atër dhëtë duhet që propozimin e ti të drejtoj të kancelaria urdrave dhe medaljeve që përbëhet nga nënd antarë dhe drejtohet nga kancelari dhe si që përmenda më lartë, emrohet në detyr apo edhe shkarkohet nga detyra apo lirohet nga detyra nga kreministri dhe me urdër të kreministri, Do dohet kalonim në një tjetër ledë, është heqa e dekoratave dhe kjo është e rëndësishme, pasi është përfolur kote fundit se kush, kujt mund t'i hiqen dekoratat në këtë projekt liq, i cili ka kaluar fazat e konsultimit publik dhe është diskutuar edhe në Komisionet Parlamentare, fjeldimisht në parim dhe ditën e sot me nën për nën, të sakë sohet se kur personi është dënuar me vendim të uh, gjysor të formës së prerë, uh, mund të hiqet uh, dekorata, dhe po ashtu, uh, pika e dytë ka të bëjë për uh, shtetasit e huaj, kur janë shpalur persona pa. të pa dëshiruar nga vendi ynë. Janë këto dy pikat. Heqe e dekoratave, besoj e kësulja, është praktikuar edhe më para apo jo në presidencën e më pashme? Uh, nga uh, të pakten... Uh, Ky ligj të pakon kjo pik ka uh, vlerë nga uh, ky moment dhe më tej, por jo për të gjitha dekoratat të cilat janë dhënë në të kaluarën. Ka qënë edhe në uh, ligjin e vitit 2013, -20, i cili janë bërë disa ndryshime me kërkes uh, nga ana e majoranca socialiste. Në vitin 2015 ka që një kërkes e kërministit Trama dhe uh, kretarit të grupit parlamentar socialiste Auland Balla, aso kohë ka qënë kretar kuvendi Zoti Meta, dhe uh, ka qënë uh, njëra nga pikat ka qënë kur është uh, i dënuar me vendim të formës, me vendim gjysor të formës e prerë, dhe pikat tjetër, uh, po ashtu uh, kur uh, sh, personi shpalur uh, non grata, pra personi pa dëshiruar nga Shqipëria. Do do të kalonim të kërë uh, e ledi tjetër Nuk e di, kjo po, është të besoj e fundit. Po, kjo është, kjo është e fundit. Kjo është e fundit kjo është e që e dekorë ratave. Po, do doja të theksoj i lirë se uh, ky liqë i cili është propozuar nga na e qeveris, është diskutuar sot në Komisionet Parlamentare Nen për Nen, pritet që ditën e mërkurë, në cilën është edhe sansa e fundit uh, plenare për këtë sesion parlamentar, uh, të votohet. Uh, nuk është e vështirë për të marrë kartonët i shilë, për shkak sepse nuk kërkon votat e pjesës tjetër pra të opozitës, nevojën dhe domozdoshmëries, pas i kërkon shumis të thjesht votash me 71 vota, votat të cilat Partia Socialiste i ka. Dhe pritet me njëherë të hy në fuqit dhe në zbatim. Pra me shumë batim. gjasa do të votohet edhe do të miratohet këj projekt ligjë, i cili do të shyrtohet pra pikrish në sancën e fundet. Po, të do penare, të da edhe të një element të fundit, në momentin që ligjiri i dekoratave në Republikën e Shqipëris hy në fuqi, automatikisht do të shfuqizohet ligji vitit 2013 dhe po ashtu ligji vitit 2015 që ka të bëjme medaljet në forcat e armatosura në Republikën. Republikën e Shqipërisë. Të dy këto ligje do të, të shfuqizohen në momentin që hyn ligji i ri në fuqi. Qartë, eksulat falenderoj shumë për gjithë informacionet.